Po të pëlqen? Tepër. Menjëherë një pamje një fytyrë tjetër. Ku, ku baba? Sigurt ka me më përzon prej shpije. Po shkoj mos, mos të më sheh njëherë, qështu e mësoj avash avash, ha? Hajt, be, hajt se s'ka shka thot. Ai sa gjenerata t'i ka mësue se duhet të duhemi edhe jo të përçahemi. Që po e qet derën. O nënë. A u lodhe, babë? Jo, baba, si. Babë, më fal, po... Nashta edhe nuk të pëlqej unë kështu. Po... Zoti na don qështu bre babë. Na don edhe ma shumë kur na i respektojmë urdhat që na jep ai. Oj, bija ime, e gëzofsh babës. Po Zoti ty të paska falë për mbulesë, edhe shumë bile më e bukur po më dokesh. E gëzofsh baba. Përnime baba? Po baba, pse jo? Qe baba sa u ktheva prej xhamisë, bile e fala namazin me xhemat. Unë tu menu që ti ki me më qitë prej shpis, ti je ardhë prej xhamisë, a? Po, baba, jo, bre, baba, shme të qitën, që kënë teme pi, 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 pi shpijës.